per fillonte të zonën ekonomike atë çfarë është agjenda? Atë jo, je mirë se kalon mirë, jeni mirë. Mirë po. Me protokoll, shefat janë Arbeni dhe Talali. Janë ballë për ballë. Unë dhe Balbona jemi... Atër përra se s'kene këllu, vëtëm pami. Dhe të ratë të jashtë dhe? Po, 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 Pa juaj partneri vizitor sot, të sigurisht për të njohë edhe ma se çfarë ne kemi realizuar si partner privat në ratë parë në përmushë për menaxhimin dhe zhvillimin e zonës së telefonit në Elto. Po si shtra për të njohër ma për të kërës ata çfarë kanë rësë në të rrimi partneri publik që është dashur të bërë, po se edhe që duhet të bërë, të sigurisht që vijan shme e të një të rrimre. Mund të përmeni që në të rrimit e para të funksionimit kësaj zonës të trenqme, sepse me sigurisht dini që obligimi partnerit privat të sigurisht komitet, infrastrukturën të brendit në kuadrë të zonë të rrëtëmë. Dhe jo që fa ju e shimi si investimin realizuar, si punë të dhe rrëmëtash është 100% punë në partnerit privat, dhe nëzë gjemë pjesë ose në të rrimë jashtë zonës, është pjesë ose lidhja e autostratës, është sjellja e rrimës elektrik ose kapacitetit të mjaftueshëm të rrimës, e nësi do të gjonë edhe qëllimin i të nëse vizionin të e portalën. Gjithsesi, një nga 5 shkillat të caktuesi programit djelot për individ është angazhimi i saj në përmbushi për paradisë të plotë ekonomike të shkëtarëve të të obligimet institucionale që rëndohat në gjitha sferët, në e të rëndohat në gjitha sferët, në e të rëndohat në gjitha sferët, për faktin që një publikës ishte qeveris nuk është përmbushu në ejtën e ndërtimit të një spiqe. Një të sipër janë si dhimit me evënën si subjekt privat ekonomik në Republikën e Qeverisë, që pjesën e obligimit të sajë në të tjetë janë në përmbyllë të sipër, dhe besojnë që një kohë të apë është përmbyllë të përmbyllë dhe në të rrisve për mesë programit të kacës në shkurës të kontratës. Ne morim për obligim që këtë punë ka në të nuk është punë që tashme e të mërë i së angazhin poni, në është në rjetë të angazhin para prapë, në vazhdimësi për të thënë që kjo të nuk të kryi. Dikush visë si fondi veçant që egziston për nevojat të tila, në qeveri ka mundësi që edhe të mesë të fajsin dhe i të gjithë ishtë kontrarë. Në të një dhejme të gjithë. Një pjesë e dinë një pjesë jo, ne kemi të kore dhe ndryshim në planit detalë të zonës, për kjo është ere në autostradë. Duke më se pa vetëm interesin e kompanive, vetë zonës e vetëm interesin e... Po shtu kemi përgatitur edhe planin, ose projektin, gjithë nuk është obligimi, është obligimi partneri publik, e kemi bërë ne, kemi dërzu në drejtë.